pushimet verore kanë mbërritur dhe shtëpitë botuese për të pasionuarit e letërsisë propozojnë libra të gjinive të ndryshme për të lexuar në çadër. Por në botimet e verës dominojnë titujt e lehtë dhe autorët kryesisht roz, si Daniel Steele, Sofia Kinsella, Rancho, Perëndim në Saint-Tropez, Jetë e bukur apo edhe dy romanë të tjera që do të thihen shpejt në qarkullim, Pusja dhe Fantazma. Shpesh Daniel Steele ka atë lloj polemizmi që ka mes lexuesve që janë pak kualifikuar, të cilët e cilësojnë si një shkrimtare komerciale. Unë po i përgjigjem kësaj pyetje me një thënie të saj. Unë jam një autore që kritikojmë shumë nga specialistët e kritikës, ka thënë ajo, por lexuesit më duan shumë. Unë nuk merrem me kritikët, unë merrem me lexuesit. Cila është arsyeja? Arsyeja është e thjeshtë për mendimin tim. Ajo trajton temën familjare, që është tepër e rëndësishme për jetën e çdo njeriu, dhe trajton në mënyrë tepër të këndshme dhe tepër artistike. Do të propozonim disa nga titujt e autorëve shumë të dashur për lexuesit tona, Sofi Kinsella, libra që lexojnë lehtë, me mjaft humor dhe me histori shumë argëtuese. Një libër mjaft interesant por romantikët e pandrejtshëm është Lufto pranverën. Kuptohet, klasikët botëror gjithmonë kanë një nga histori dashurie, por nga ato histori të dashurisë që nuk vyshken. Ja është rrëfehet midis Italisë dhe Londrës, një vajzë e re, londineze, bie në dashuri, mendon në momentin e parë mendon se bie në dashuri me dikë, por në të vërtetë dashuron dikë tjetër. Por botuesit kanë në fokus gjithnjë dhe lexuesin e kualifikuar, dhe për këtë nuk mungojnë dhe titujt e rinj, të cilët përfshihen në letërsinë e angazhuar, si romani Krimi i Mëndafshë dhe Identiteti, që sugjeron Eni Myrtullari. Libri më i ri që propozojmë lexuesve është romani bestseller i autorit Robert Galbraith, pseudonim i autorit shumë të njohur të sagës Harry Potter, J.K. Rowling. Krimi i Mëndafshët është një roman policor që bën fjalë për që trajton pra vrasjen e një shkrimtari ekstravagant, Owen Quinnit. Identiteti bën fjalë për historinë e një çifti, të cilët kanë humbur pikërisht identitetin dhe intimen në marrëdhënien e tyre dhe i takon Jean-Markut, pra partnerit, që të gjejë një lojë të hollë për ta kthyer këtë intimitet. Ndërsa specialistja Ida Baro është e mendimit se pushimet shërbejnë për të lexuar libra të cilët nuk e pasur mundësi t'i lexosh më herët. Ajo propozon portret grupi me një zonjë. Historia është shumë interesante, rreth historisë së jetës së një gruaje, ai ndërton Henry Bull me një mjeshtëri dhe një humor dhe një sarkazm të thellë, ndërton historinë e gjithë Gjermanisë që nga fundi i luftës së parë botërore deri në vitet 60-70. Historia vetë e autores, që është një autobiografi i Marianne Satrapi, dhe ajo rrëfen mënyrën se si ka arritur të shpëtoj ati sundimit të terrorizmit në Iran. Botuesi Recep Hida, në titujt e angazhuar, sugjeron romanin e Jean-Paul Sartre-t, Putana respektueshme, si dhe librat filozofik dhe psikologjik. Kemi hedhur në treg dhe një sëri romanësh nga një autor tjetër, shumë i njohur në gjithë botën, si është Mark Levy. Romani par i të cilit është Vjesi i Hijeve, shqipruar me shtrin nga Amantja Kapo. Po kështu është dhe një filozof shumë modern, shumë i këndshëm, nuk është i rëndë si filozofët e tjerë perëndimor, është shumë i thjeshtë, Osho. Për të gjithë ata të cilët janë duke ju drejtuar detit apo malit për pushime, këto janë disa nga propozimet që japin botuesit dhe specialistët e librit.